Hana shkojnë në Kosovë vë feju, pa dëshirë, dështën me martu pa dëshirë, e kanë nxjerrë në pazar me shit, s'ka pas mundësi me pas zgjidhje apo alternativa tjera, edhe si duket Hana ka marrë vendim, si pas fantazisë time, pas ka marrë vendim e kalon atë, ka kthy aeroplanit, ka shku në Gjermani, është lidhur me këtë djalin. A vëneti në Kosovë feju me pak apo jo? U kthy në Gjermani, u bën njoftimi i parë në Kosovë, pastaj me prind u kthy në Gjermani, baba i saj e bën fejesën e Hanes. E bën në Gjermani fejesën e Hanes. Përmes telefonave që ka ndodhur ajo, domethënë e ka premtu vajzën familjes. Mirë po, kur e sheh kjo që nuk ka zgjidhje tjetër, jo nuk ik, atëherë e vendos që tjetë tamam në mënyrë zyrtare me Gjermanin. E Gjermani pati probleme, diçka me thonë jes po të marrë se shkovu fejova, diçka tjetër? Jo, Gjermani nuk ishte për momentin informuar, por informacionet për gjatë kohës sa Hana ishte në Kosovë i merrte nga motra e Hanës. A jetojnë të lumtur Gjermani dhe Hana sot? Jo. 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 Si jetojnë të lumtur? Nuk jetojnë të lumtur. Kanë fëmijë? Gjermani ka fëmijë dhe e ka emëruar pikërisht me emrin e saj. Interesant. Shumë interesant kjo histori, për zotin. Fatmira se fundi nuk do ta tregoj. Mos ma trego fundin, ama po më duket shumë interesant kjo pjesë si film thriller, domethënë diçka interesante. Hana Hana e ka dorë Gjermanin marrëzisht. Po. A e ka dorë Gjermanin Hanën marrëzisht? Po. Pse sot si jetojnë të lumtur ata? Po ka një arsye. Cila është arsyeja? Po nëse tregoj arsye nuk e di a do ta lexon dikush librin pastaj. Sepse gjithçka ndodhen në fund pastaj. Hana s'ka fëmijë sot? Jo, s'ka. Nuk është moment me Gjermanin? Nuk është me Gjermanin. Gjermani jeton me dikë tjetër sot? Jo, jeton i vetëm, por nga një lidhje disa mujore ka një vajzë. Edhe e ka emërtuar me emrin e saj. Me emrin e e Hanës tash në këtë rast.